I bien kalamajve, me shirma, me grushta, i rajin. Po kush u ka rajur? Kë gjitoni, a i gjitoni, ata të tjerët, na vinë për... Kalamajt janë të pa logikshëm, ashtu. Edhe mu, të të ambyllu shgojnë, më dhe mu, apo të të shdukin nga faqe dhe... More, djema, more, jeni në familje, keni, jeni familjar. Donë që cimë, ta ju e dini që fëmijet janë të sëmur, fëmijet janë pa logikë. Fëmijët nuk din, ka mundësi t'i afroni, t'i jepni një guxim, t'i ndihmoni. Unë nuk markem. Unë jam, qiko si jam, jam operuar me hekur shtimo kurizore, me një veshkë, me gjunjë, me goditje nga makina kam dhe të tëra dhe ma kanë prerë. E kisha në vazhdismëri invalidin, kisha i gupit parë edhe ma prerë. Kam 3 vjetë që ma kanë prerë. Unë kërkoj një qetësi. Një qetësi normale, të mos më rrajnë fëmijë, të mos më ngacmojnë, të më dua nga shteti vetëm qetësi normale, të jem e qetë, të dalë si gjithë dalin qytetarët e thjeshtë. Nuk duan të më rrajnë, nuk duan të më ngacmojnë, nuk duan të më ofendojnë, se kam hequr jam shumë e vojtër me jetën.